pas avionit të Denias, i cili ullë dje pas dite në pisën e aeroportit në Tereza në një nga kesë për 100.000 vaksinash, sot të rinise normalisht dhe fluturimet e linje vajerore. Për dy ditë aeroportin beti i blokuar pas i kontrolor të aeror nisë një protest të pa precedent për të kundushtuar një vendim të prillit të vitit të kaluar të kompanis Alp Control për rishikimin e kontratës së punës që çonte në një reduktim të ndjeshëm të pagave të tyre mujore. Ndërsa bisedimet të martën me ministren e infrastrukturës Belinda Balluku nuk sollën asnjë rezultat, kontrollorët deklaruan pa aftësinë për të punuar për shkak të stresit financiar. Fillimisht ishte një grup i vogël, lë të cilit ju më pas dhe pjesa tjetër. Në mungesë të një zgjidhjeje të shpejtë dhe për të zhbllokuar situatën e krijuar, autoritetet kërkuan ndihmën e një sër strukturave homologe, që dje në vënd mbritë një grup kontrolorës tush të cilët u pasuan sot nga një grup tjetër kontrolorës grek. Ndërko si pas deklarimeve sërtar, një piesë e mire kontrolorëve shqiptarë duke se janë të reqër nga vendimi më pashëm dhe janë rikëthyrë punës. Madje di gjithë aktiviteti i sotën në kullën e kontrolit mësot të jetë kryrë nga specialisët shqiptarë. Nuk ka një të dhënë se sa është numri atyri që ka nërnisur aktivitetin, edhe avokati sindikatës e transportit aerorë, Rezart Kthup, i tha Amerikës se nuk ishte informacion për situatën e re. Zoti i Kthupi ishte sot gjatë ditës në seancën përgatitore të procesit të hapur për kontrollorëve në gjykatën e Tiranës për vendimin e alt kontrollit të vitit të shkuar për reduktimin e pagave. Nesër pritet seanca për tre kontrollorë të ndaluar në akuzën e shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim. Nuk e dim akoma se çfarë do kërkojë prokuroria, ajo që do kërkojmë ne është për para punës palishmëria e masës së rresit dhe rrëzimi të gjitha akuzave pasi në gjykimin ton më saktë. E vërteta është është një akuzë e, e ngritur për qëllime që janë ndryshme nga i respektimit ligjit. Si pas proces verbalit të ndalimit, ku citohet dhe komunikive telefonike të tre kanë dikuar të varsit e tyre për të plëcuar formularin e pathësise për në pun, me qëllim shmangin nga detyrimit i gjorë për të ushtruar dëtyrën. Për zëjnë Amerikës, Armand Mero, Tiran.